tiranët, despotët, diktatorët, bëshin atë gjatë në pushtet. Është koha e funit, janë çastet e funit, që disa njerëz të shkojnë prej politikës. T'u krijohet hapësinë njerëzve më të ri. I parit që duhet të shkoj, që është e nevojshme të shkoj, që është e nevojshme ta çliroje Shqipërinë prej sjelljeve, veprimeve, ideve, mënimeve, gjesteve, fjalëve, gjuhës politike të tij, është kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha. E kom thënë dhe e them, ashtu e perceptoj, ashtu e përjetoj politikën e tij dhe paraqitjen e tij se ai vazhdimisht e mban Shqipërinë në gjendje tensioni. Praktikisht, urrejtja dhe gënjeshtra janë gramatika e politikës së tij.